Punë mbar. Mbar paç, mirë se erdhe. Sot jemi 9 qershor 2025, ku ndodhemi këtu në? Ndodhemi në fshatin Hardhi, të bashkisë Belës. Që ka sipërfaqe shumë, ke mjell me kornishon, ë? Po, me kornishon. Te më the ke me kontratë rregull. Kontratë rregull ke Iliri ose Eli Export. Po kështu si çmim afërsisht cilësia parë? Cilësia parë varion nga 1,15 € deri ke 20-30 cent, që është ajo e fundit fare, po atë nuk na intereson asnjë. Ti shpreson që të kapësh gjithmonë cilësitë e parë. Se bima që ka fantastike, që ka shumë e mirë. Kemi arritur të kapim pjesën më të madhe në cilësitë parë. Visi ti ke qenë në Itali? Po, 15 vjet në Itali. 15 vjet në Itali. Po, dhe këtu tani. Edhe gjithë çfarë përfitova atje, investove këtu. Investova këtu, po. Më thesh parë që ke aplikuar dhe do të aplikosh edhe për te kredin që ka shpall qeveria tani për fermerët. Për qeveria për fermerët, sepse duhet bëhet 3 dylymsera. Ky është qëllimi. Punëtorët i merr kryesisht nga zona këtu. Nga zona këtu. Nga zona këtu edhe familjarisht, por edhe nga zona këtu. Unë do duroj ty herë sezon të marrë dhe ushtofshin sa më shumë djem të ri, punëtor si puna jote, se është vështirë në Dumre. Flas për punëtor, nuk flas për njerëz që kanë përveçuar padrejtisht. Ti je nga ata njerëz që ke sakrifikuar dhe ke ndërtuar këtë ser model. Inshallah ti zgjerojmë më tej mendimin e shtetit. Gjithë mirë.